Kthehemi zhvillimeve kryesore, duke nisur nga ato më të fundit, do ndajmë një bisedë sot në ditar me Indrit Marakun, producenti i politikës në CNN. Mirë se vjen Indrit. Mirë se gjeti Nica. Indrit, sapo ka përfunduar një proces ku SPAK zgjodhi drejtuesin e ri, një proces që kaloi edhe në një konflikt politik me kryeministrin dhe ambasadores edhe me deklarata në rrjetet sociale. Në përfundim, a e fitoi Yurikim këtë betejë pas zgjedhjes Altin Dumanit? Duket se po, të paktën në pamjet e parë duket se po, ndonse do duhet bim dakord se cili do të ishte synimi i betejës, pra për çfarë u luajt dhe nga kjo pasaj të shikojmë se kush fitoi dhe a fitoi. Por në pamjet e parë, siç e thash, duket se mes kësaj përpjekje se kush do të influenconte më tepër garën, pra kishte një përpjekje edhe nga ana e kryeministrit që sidomos me afrimin e garës u bë gjithmonë më e hapur për të zgjedhur le të themi në krye të SPAK njeriu në vetë dhe gjithashtu nga ambasada amerikane një përpjekje mjaft e fortë dhe ambasadori Skim personalisht e cila u angazhua dhe në vetë ditën e votimit kur në SPAK zhvilloheshin në seancat ajo vlen të rikujtohet shkoi personalisht të ndiqte seancat dëgjimore me tre kandidatët. Kishte një përpjekje të fortë për të influencuar këtë garë. Yuri Kim e bën të qartë që influencimin e saj e kishte në emër të pavarësisë institucionit, pra për të ruajtur pavarësinë e institucionit dhe duket sikur në një farë mënyrë Yuri Kim fitoi, pasi gjerësisht zoti Dumani që u zgjodh kryetari i ri i SPAK-ut, njihet si kandidati i preferuar nga ambasadori Akim, nga ambasada amerikane dhe nga ndërkombëtarët, pra si njeriu që do të garantonte në një farë mënyre, le të themi, pavarësinë e institucionit nga ndikimet e ndryshme politike, por nëse shikojmë më gjerë, vetë fakti që ambasadorët amerikanë i nevojitet të ndërhynte për të shmangur rrezikun e kapjes, le të themi, të kreut të SPAK-ut nga qeveria, vetë ky rrezik tregon në një farë mënyre për një dështim të gjithë asaj që u quajtë të reforma në drejtësi. Një reformë që rikujtojmë nisi me qëllimin për ta hequr drejtësinë nga duart politike dhe që vetë deklaratat e fundit ambasadores që parlamentonin për rrezikun e kapjes dhe të influencimit politik tregonin që praktikisht ky rrezik nuk ishte shmangur, bëi fjalë për kalimin nga një palë duar në një palë duar të tjera politike. Pra, varë gjithmonë se si e shef, në plan të parë po, duket se zonja Kim fitoi betejën me Ramën përsa i përket kreut të SPAK-ut, por nëse do ta shikonim më gjerë në lidhje me pavarësinë e SPAK-ut me qëndrimin larg këtij organi mjaft të rëndësishëm, sidomos në luftën ndaj korrupsionit të zyrtarëve të lartë, qëndrimin larg këtij organi pra të influencës dhe ndikimit të politik, vet fakti, vet ndërhyrja deklaratës publike të ambasadores amerikane tregojnë që një rrezik i tillë nuk është shmangur. Por nga ana tjetër edhe opozita u përpoq të delegjitimonte çdo zgjedhje në SPAK mes tre emrave në garë, duke thënë se ky institucion është i kapur nga qeveria. Sa pengohet në këtë rast puna e drejtësisë nga deklaratat politike? Po të shikojmë të deklaratat e opozitës dhe nisa kemi një vazhdimësi në qëndrimet e veta, në i farë mënyre nuk habisin në deklaratat e opozitës. Partia Demokratike, le të themi dhe kreu i saj aktuale, ka anatemuar gjithmonë SPAK-un, është quajtur dhe SKAP nga zoti Berisha, por le të themi që nuk ka një ndryshim në qëndrimet e veta, do të habiteshin dhe do të ishte lajm nëse PD dhe opozita në përgjithësi do të ndryshonte qasje ndaj le të themi organeve të drejtësisë apo reformës në drejtësi që ata e quajnë Rama Forma. Por dhe nga kjo pikpamje nuk kemi pra asgjë të re. Sa ndikon qëndrimi politik? Në këtë rast, po ta shikojmë vetëm nga pikpamja e opozitës, ajo mundohet të parapri nëse do të ketë nga ana e SPAK një lloj le të themi aksionin dhe figurave të saj, pra nëse do të ishin objekt hetimi, le të themi eksponent të mazhorancës, por me siguri do të vini re të opozitës, ndjes. Por me siguri do të vini re që nëse në fokus të SPAK-ut do të ketë le të themi do të jenë njerëzit e mazhorancës, atëherë ose do të kemi një përshëndetje në thonjza nga në qëndrimet e opozitës, ose do të kalohet në heshtje. Pra, unë qëndrimet politike në këtë rast që vijnë nga opozita e shikoj si asgjë të re, pasi qëndrimin në marrëdhënien që kanë me organet e reja të drejtësisë e kanë bërë të qartë prej vitesh tashmë, por duket sikur dhe i paraprin nëse do të ketë nëse në rrjetën e SPAK-ut le të themi do të bien njerëz të opozitës. Qasja indirekte mund të ndryshojë nëse do të kishim në këtë rrjet njerëz të mazhorancës. Po, dhe ndoshta reagimet e kryeministrit dhe përpjekja e tij për të influencuar garën e denoncuar publikisht tashmë nga ambasadorja amerikane duket se le të themi i trembet pikërisht kësaj.
për drejtsin apo për zgjedhjet, e sigur të shë Yuri Kim tha se do të qëndroj në Shqipëri për te mandatit të saj dhe për ta lidhur pak edhe ma të se çfarë na pret në fillim të vitit të ardhshëm. Jemi vetëm 4 muaj për para zgjedhjeve. Së pari, si pritet të jetë fushata zgjedhore drejt 14 majit? Janë zgjedhje vendore dhe zgjedhje vendore në Shqipëri në përgjithësi janë quajtur si disi më pak të rëndësishme sa zgjedhjet parlamentare, por për shkak të shumë rrethanave dhe kjo ka të bëjë një nga rrethanat e ndryshme lidhet edhe me punën e drejtësisë dhe hetimet të ndryshme të prokurorisë posaçme. Kjo fushat duket se nuk do të jetë si të tjerat. Pra ka gjasa që të jetë le të themi me surpriza, dhe këto surpriza mund të vinë nga organet e drejtësisë, por me surpriza dhe për sa i përket rezultatit mund të vijë, duket që sidomos për fatin e Partisë Demokratike dhe për të opozitës, gjithçka është një nga ato lojrat ku është all in, quhet në ata që kanë qef lojën e Bixozit për shembull, për vetë faktin se Partia Demokratike në një farë mënyre ka dhe këtë luftën e brendshme se kush do të marrë kontrollin e saj. Pra, për rrethana të ndryshme që shkon nga drejtësia dhe çështjet brendshme politike të forcës më të madhe opozitare, por dhe për çështjet ndryshme që kanë të bëjnë në raport me majorancën, kjo nuk është thjesht një garë lokale. Kështu që teorikisht, të paktën deri tani duket sigur fushata do të jetë e qetë. Sinjale deri tani nuk janë për një ndezje të posaçme të le themi apo një konflikt të ndezur politik apo diçka që mund shkonte edhe përtej konfliktit politik, pra nuk kemi për momentin sinjale, por le themi që çfarë është në lojë në këto zgjedhje janë mjaft të rëndësishme dhe shkojnë përtej rezultatit kush do drejtoj disa bashki. Dhe kush do ta bëj lojën? Ne dim vetëm kandidatët e Partisë Demokratike, ata të zotit Berisha, ende jo të plot ata të Partisë Socialiste dhe të pjesës tjetër të PD-së, e cila ka thënë se po, do të kandidojnë në të gjitha bashkitë. Megjithatë, betejë më e rëndësishme është në Tiranë. A do të ketë garë nëse hyn dy kandidat nga Partia Demokratike, duke marrë shembullin e Tiranës, më pas vlen edhe për bashkitë e tjera? Në fakt, e them me shumë të drejtë, jo vetëm për Tiranën, po në çdo bashki ku opozita do të paraqitet e ndarë me dy kandidat, automatikisht është në dizavantazh. Edhe sikur të paraqitej me një kandidat, pra e gjithë opozita e kompaktuar tek një emër i përveçëm, prap do të kishte disavantazhin pasi majoranca kontrollon pjesën më të madhe të pushteteve, kontrollon pushtetet në nivel qendror, kontrollon pushtetet në nivel lokal dhe kjo i jep edhe që në nisje jep një lloj avantazhi në krahasim me opozitën. Por opozita do t'i zvoglonte akoma më shumë shanset e veta nëse në këtë garë do të futej le të themi me dy kandidat, një kandidat i grupimit të quajtur grupimit zotit Berisha dhe një kandidat që do të profesonte grupimin e zotit Alibeje brenda Partisë Demokratike. Dhe kjo jo vetëm për Tiranën, por për çdo bashki, në çdo terren le të themi, kjo do të sillte një disavantazh për opozitën. Një kandidat i dytë nga grupimi i Libe në këtë rast i ka shumë të pakta shanset për të fituar gjëkundi, por me siguri do të cënonte shanset për të fituar në disa terrene ku teorikisht mundësitë ekzistojnë, do të hiqte pra shanse për kandidatin tjetër të opozitës që është cilësuar si kandidat i grupimit Berisha. Ndërkohë sot kemi patur edhe një tjetër zhvillim i ndritë, u shty sërish gjyqi i apelit për situatën në Partinë Demokratike, seanca e radhës është lënë për këtë të enjte, është lënë qëllimisht ky fund viti që situata të kalojë në këtë atmosferë festash, sidoqoftë vendimi. Unë kam mëshime që saga gjysore për drejtimin e Partisë Demokratike do të vijojë gjatë, me gjasë bas të enjtes do të kemi një tjetër shtyrje, ndonëse këto shtyrje, përsa e ne kemi diskutuar disa herë bashkë, kanë të bëjnë me aspektin më pak të rëndësishëm në këtë sagë gjyqësore për drejtimin e Partisë Demokratike. Ka aspektet e tjera që lidhen drejt për së drejti me leadershipin e partisë dhe me dy kongreset e famshme të zhvilluar nga Berisha dhe të zhvilluar nga Basha në dhjetor të vitit të kaluar, që janë akoma dhe më, le të themi, dhe më thelbësore përse përket kush e ka drejtimin e partisë dhe kush do ta kontrollojë atë zyrtarisht. Por le të themi që ky proces që vijon të shtyhet disa herë, siç e kemi diskutuar, do të jepë një sinjal të parë dhe sinjalet që kemi parë deri tani janë shtyrje, shtyrje, shtyrje pafund. Dhe unë kam frikë se do të kemi përsëri të tjera shtyrje, pasi le të themi që
Majorancës në një farë mënyrë intereson që në zgjedhje Partia Demokratike të shkojë sa më e përçar. Mm-hmm. Pra, nëse do të vijojë deri në prag të zgjedhjeve, mundësisht deri në ditën e zgjedhjeve, po nëse nuk është e mundur shtyhet deri në ditën e zgjedhjeve, sa më pranë zgjedhjeve. Kjo përçarje, kjo pasiguri se kush e drejton Partinë Demokratike, kush e ka vulën dhe kush e ka drejtimin real, kjo është e gjitha një lojë që përkthehet në favor të majorancës socialiste, nuk është se ka asnjëri dyshim më për një gjë të tillë. Kështu që kam përshtypjen që do të vijojmë të shikojmë shtyrje. Dhe nisur nga drejtësia e re, ku pritshmërit sigurisht tani janë më të mëdha me drejtuesin e ri zotin Tumani në krye të SPAK, mund të ndikojë politikisht çdo ndërhyrje e drejtësisë tek ministrat apo ish ministrat e qeverisë Rama, pra a ulen pikët e qeverisë edhe në 14 maj nëse arrestohet dikush nga ta? Nëse elektorati ynë voton për moral apo voton për program, atëherë po, mund të kishte një ndikim. Por un kam realisht pikpyetjen nëse një gjë e tillë ndodh, sigurisht që një far efekti e sjell, por thash, avantazhi që ka majoranca në raport me opozitën për vetë faktin që drejton të gjitha pushtetet tashmë, disa prej të cilëve më të rëndësishmet i drejton edhe prej gati 10 vjetësh, je pasaj një lloj favorizimi në garë që opozita nuk e ka praktikisht. Dhe ndaj po thoja edhe pak më herë që çdo përçarje e votës brenda opozitës është një disavantazh i fortë për të, pavarësisht se cili do të ishte njëri prej dy kandidatëve të opozitës në këtë rast. Por absolutisht, çfarë do të ndodhi me drejtësinë, me njerëzit e majorancës përballë drejtësisë, do të jepte një tjetër konfirmim, le të themi, për gjithë ato, do të ishte një legjitimim për akuzat e ngritura në publik nga opozita, do t'jepte, le të themi, qendrimeve të saj gjatë viteve dhe muajve të fundit një lloj legjitimimi, nëse dikush do të kishte ende, le të themi, një nevojë për diçka të tillë, por jam skeptik nëse kjo në vetvete do të mjaftonte për të sjellë një lloj përmbysje apo një ndikim thelbësor në rezultatin e zgjedhjeve të ardhshme. Kam frikë se mënyra se si kontrollohet rezultati zgjedhor, se si ndikohet ai përmes mekanizmeve të ndryshme të pushtetit, do ta bënte këtë humbjen e votave teorike, le të themi që mund të vinte nga një pjesë e elektoratit grit, do ta bënte mjaft minimaliste në raport me atë pjesën e elektoratit që është stabil për sa i përket majorancës socialiste dhe që nëse do të kësaj majorancë do t'i dilte në votime, do t'i garantonte një lloj sigurie. Pastaj është aspekti tjetër, nëse këtë pakënaqësi që mund të sillte një rezultat i drejtësisë, opozita do të ishte në gjendje ta shfrytëzonte dhe ta përkthente në një votë elektoratit gri që do të dilte në këtë rast në favor të saj, atëherë kjo mund sillte një lloj elektorati të ri, ndoshta edhe në moshë të ri, që do të ishte më i paparashikueshëm për majorancën dhe automatikisht mund të ndikonte në këtë rast rezultatin, por në favor të opozitës në këtë drejtim. Duhet parë se çfarë do të bëjë realisht drejtësia, pasi kemi kohë që themi drejtësia e re, por pak gjë të re kemi parë deri në këtë momente. Pavarësisht se çfarë mendon dikush për punën e SPAK-ut, që e morët ti për shembull, apo dikush tjetër, të gjithë bien dakord që prisnin më shumë nga SPAK. A do të vi kjo më shumë që presin nga SPAK brenda këtyre pak muajve? Është pak e vështirë për ta parashikuar dhe për vetë faktin që hetimet janë një proces që kërkojnë kohë, nuk është e vështirë të mbyllen hetime brenda pak muajsh, por gjithsesi nga në deklaratat publike kreu i ri SPAK-ut e ka shprehur një lloj gatishmërie për të ecur në këtë drejtim. Akoma më e pasigurt më pas mbetet faktori tjetër që si përkthehet kjo tek vota elektoratit. Ti the pak më parë, a do të di opozita ta shfrytëzoj apo jo? Sa do të di ta shfrytëzoj ndoshta konsumimin e qeverisë në thuajse 10 vite në drejtim të vendit apo edhe krizën ekonomike që po përjetojmë ne si gjithë pjesa tjetër e Ballkanit apo edhe Europës? Konsumimi i qeverisë ishte një faktor që pritej të jepte efektet që në zgjedhjet e kaluara. Ishte krijuar në politikë jo ideja që mbas 8 vjetësh ka gjithmonë në një rotacion politik dhe po të shikonim nga leadershipi i atëhershëm i opozitës, kishte gati-gati një pritshmëri që nuk ka se si të ndodhi ndryshe. Automatikisht kjo qeveri ka dhe ky kryeministër ka bërë 8 vjet në pushtet dhe njerëzit nuk e duan më. Pra duke gati sikur njeriu që ishte në opozitë, në krye të opozitës priste thjesht radhën. Dhe çfarë ndodhi me zgjedhjet e kaluara parlamentare tregoi që nuk ndodh kështu. Pra nëse ka diçka që duhet mësuar nga zgjedhjet e kaluara parlamentare, është pikërisht kjo që nuk është e thënë që zgjedhjet janë thjesht një çështje kohe.
Faktori tjetër që lidhet me efektet e krizës ekonomike, po, mund të ketë një ndikim dhe një lloj pakënaqësie, mjafton të shikojmë dhe të marrim si shembull çfarë ndodhi me fashën e famshme 800 kW të njoftuar nga qeveria për sa i përket muajve tetor, nëntor dhe dhjetor, një fashë nuk hyri asnjëherë në funksion, në zbatim. Pse? Në muajin dhjetor është më së e shpjegueshme, pati shira të ndjeshëm, por arsyetimet e qeverisë i përket pse nuk u zbatua kjo në tetor dhe në nëntor, lëm pak për hapësirë për interpretim dhe shumë kush e ka të qartë që kjo fashë dhe kjo lëvizje e qeverisë u prit me shumë pakënaqësi nga qytetarët dhe kjo është një qeveri ne tashmë e dim mjaft mirë që funksionon me bazë të sondazheve, kam përshtypjen që kryeministri dhe gjithë aparati qeveritar e dinte shumë mirë se sa i pakënaqur ishte popullata me këtë lëvizje të qeverisë me zbatimin teorik të një fashe të tillë dhe kam përshtypjen që ndonse u vu, kjo ishte arsyeja edhe që pse nuk u zbatua. A ka efekte të tjera që lidhen me situatën ekonomike, me rritjen e çmimeve që mund të shfrytëzohen nga opozita? Po, sigurisht. Leku, xhepi është një gjë shumë konkrete për të cilën mund t'i flasësh elektoratit dhe është diçka që shumë njerëz pavarësisht shkollimit, edukimit që mund të kenë e kuptojnë. Nuk ka nevojë për shumë le të themi shkollë dhe për shumë mend që ti flasësh njeriu që kur shkon në darkë e ka pjatën bosh. Kështu që le të themi nëse do këtë opozita do ta kishte një kal betejë, pra çështjet ekonomike, pasigurinë, rritjen e çmimeve, ndonse duhet pranuar që jo çdo gjë lidhet me qeverinë për sa i përket çmimeve, janë dhe efektet e luftës. Por gjithsesi, nëse opozita do të jetë e aftë ta shfrytëzojë këtë pakënaqësi të krijuar tek qytetarët sa i përket shtrëngtimit të jetesës, pasi ne kemi pasur gjatë muajve të fundit një rritje të fortë të çmimeve, por rrogat pak a shumë janë aty, pensionet pak a shumë janë aty, janë rritje shumë të vogla dhe për kategoritë të ndryshme, ndoshta kemi pasur tek pagat, pra në përgjithësi kemi gjatë muajve të fundit një shtrëngtim të kostos së jetesës për qytetarët. Nëse opozita do të ishte në gjendje ta shfrytëzonte një aspekt të tillë për të nxitur njerëzit të dalin në kutinë e votimit, pasi kjo është aspekti më i rëndësishëm. Njerëzit mund të kenë pakënaqësi shumë, por nëse kjo pakënaqësi mbetet e kufizuar tek rrjetet sociale dhe e shprehur në Facebook, atëherë kjo nuk sjell asnjë ndryshim. Nëse do të binde njerëz që dalin në kutitë e votimit me 14 maj, atëherë po kjo mund të ishte një, le të themi, një favor për opozitën. Dhe për ta mbyllur rindrit, duke qenë se jemi në ditët e fundit të këtij viti, duke qenë se edhe vetë të gjitha palët politike kanë nisur me ato festat e fund vitit, me mbledhjet për stafin, apo edhe mëtej. Pas samitit të 6 dhjetorit, apo edhe protestës partisë demokratike, pas incidentit që ndodhi me Zotin Berisha, u njoftua një tjetër protest në formë reagimi pas asaj që i ndodhi kreut të opozitës. Duket se viti po mbyllet këtu, të paktën sa i takon zhvillimeve politike, apo jo, nuk e di nëse është parashikuar edhe një tjetër seancë në kuvend e fundit për këtë vit? Ka një seancë të mërkurën dhe të enjtën që është e fundit dhe ka një rend ditë mjaft të ngjeshur, mjaft të gjatë, ndaj dhe u bë kjo formula që seanca praktikisht u nda në dy ditë, por përsa i përket zhvillimeve nga Partia Demokratike, le të themi që për saktësi nuk është njoftuar asnjëherë një protest tjetër, por është lënë të kuptohet qartë që mund të kishte një protest në formë reagimi. Një kundër reagim ndaj asaj që ndodhi ndaj Zotit të Berisha në 6 dhjetor, mund të kishte një protest. Dhe deri tani nuk ka ardhur një gjë e tillë dhe nuk është njoftuar një gjë e tillë. Gjithsesi, pritet të ketë sot një mbledhje të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Duhet parë aty se çfarë do ndodhë, por kam përshtypjen që gjasat janë të pakta që të kemi një protest pakten përse përket kësa periudës para festave të fund vitit, pasi tashmë le të themi që njerëzit kanë hyrë në atmosferën festive, po mendojnë se ku do të kalojnë festat, është pak e vështirë që të bindesh njerëzit, të sillesh dhe të mbledhesh në Tiranë për të protestuar. Ndoshta mund të kemi një, le të themi, një ravizim, një përcaktim të asaj që do të jetë strategjia e Partisë Demokratike, duke nisur me rikthimin në normalitet, në normalitet politike, kam fjalën në janar, rikthehet parlamenti të hënën e 3 të janarit sipas rregullores dhe kam përshtypjen që aty duhet të shikojmë nëse do të kemi edhe një përshkallëzim të aksionit opozitar me protesta, por e shikoj të vështirë që të kemi diçka para festave të fund vitit. Dakor, Indrit Maraku, faleminderit, si gjithë një kënaqësi të kemi. Thank you.